Argean Buca. Përshëndetje, unë jam Ardian Muka, president i kompanis Transpet Muka. Historia jon është historia shumë bizneseve të tjera në Durrës. Ne nisëm 20 vite më parë vetëm me 3 kamion dhe me 10 punëtor. Por me rritjen e eksporteve shqiptare, edhe biznesi ynë është rritur. Sot, neve kemi 40 kamion, kemi 50 punëtor, kemi 100 profesionistë që në mbështesin aktivitetin tonë në gjithë Shqipëri. Sot ne dërgojmë mallra nga Durrësi në gjithë botën, nga toka, nga ajri dhe nga deti. Është një punë e vështirë, të e dim, por bëhet më e lehtë me ndërtimin dhe reindërtimin e mbi 10.000 kilometrave rruga në mbanë Shqipërisë. Është bërë më e lehtë me ndërtimin dhe zgjerimin e aeroportit në Tereza. Është bërë më e lehtë me zgjerimin dhe rikonstruksionin e portit të Durrësit. Të gjitha këto fal Partisë Demokratike. Janë përmirësuar shumë gjëra. Neve kemi një ndryshim 180 gradësh. Dogana më eficiente. Procedurat janë më të thjeshta, por jo vetëm kaq. Taksat janë ulur. Procedura e licencimit janë më të lehtësuara. Tani ne jemi në gjendje t'i kushtojmë më shumë kohë punën dhe t'i realizojmë më shumë të ardhura për biznesin tim. Në çdo aspekt, biznesi ynë po rritet dhe ne duam të vazhdojmë të rritemi. Ndaj kemi nevojë për Partinë Demokratike, ndaj kemi nevojë për Sali Berishën, që të rritemi më shumë, të ecim më shumë përpara, për të ardhmen më të mirë, për një të ardhme më të ndritur. Përpara, përpara, përpara.